postkomunistat nuk komo. Do të me frimu lidhshem. Ku është, qa o ka bëhet me urin e ibrit? O, kryeministër. O, mirë mbrëma, Fidan, e për shëndetje për ty e për të gjithë. A, më jemi të tërsof. Mund është je i lirë... Ves njerë, uf. Të gjithë që nuk e cënën në aktivitetin fizikë. E, sfar parfimi kësit? Unë preferoj, Fidan, parfimat e lirë. Nalja zonë më zdojnë dalje, po këmë njëse? Po... Kallë të grejnë. Përveç bosit të tjedin, dash. So? Po, so nuk... Ha? Ja, dhe një, dhe një. Kryeministë. Po, dhe dash. Ha? Se bëjshë rogën... Rogën minimale, pas qënë se, qa me mërë, ka... Tregëm kur dorim... Para me do shumë këj kolega me i dhondër njësër, ku me rogë, qërës... Tregëm kur dorim... Nese, nese, profesori përdo me zhujt të okolla tje dërka apruf, vetë njërin. Vetë. Vetë. Vetë mësë të tëtë, se këmë edhe Glaukën se mësën të mësafirë, e vetë unë Glaukën për ty. Kejt, edhe Glaukën mësafirë, atë për dhije dhe kejt vetë vendosje kë ke mus. Rezia, nalja profesorit, dhe nalja me cikas, shkuj ma mjën marketing. Po, zotir Adinaj. Fidan, po. Desha me të fyt, kështu ka fo gjindësh mashe misioneve? Qysh? A fo del ne ka mashe misionit? Ma halë sa ty. Ma halë, a? Ani du marrë me të marrë, kërshmet. Shimi, kryeministër? Dhe gjo, Fidan. Se profesorit pivjen kes me dvetë, ti di ku e ka punë me dvetë, ku është kura i vretë, ku e kellon bashkimin komtarë, se s'ka ndonë bashkimin komtarë. Shprejo, qitet kesit. Kërmisër, jepi përzizjen e asë, babi, kësa ashtu s'pëdel, sonë të këla u ku kam i barë këtu pytje, po adin, po të një maja ty, adin me asë qërë pakullën. Shkurt. Mars. Po, shkurt. A ke fjallën për muajnë shkurt, apo? Jo, shkurt kalëzëm, kurësit. Hajt A bënë, unë edhe popli, qka pëndodh me hapjën e ures e ibrit? Qka pëndodh? Unë jem shumë patriot, si përmejnë me bashkimi komtar dhe ura e ibrit, babi, këm drilë në kam. Dë gjofi tani doshur. Shkurt, kërë njësër, se tani... Ura e ibrit, dë gjofi tani, me kompetencën edhe respektin me të malë. Ura e ibrit nuk është dhe nuk silësot e hapur vetëm kur kalu me makina. Unë po darat që po i kafe... Nese, mëste, mësa, mirë është, shkurë të zotin Roma, mirë është, për sëtë penalim, kryeministër, e kom nga ugun, folim e to. Ti e din fitan, sukseshe, kalu mirë. Falemderit, po zotin Roma. Mirë mbrëma, si ke galu? Mirë. Pikë spari, më lejo të të tëmë se... Apo të pëlqenë zyra e bardë, krejt e bardë. Nuk ka të bëj se ku del dhe qëfar bëm se prap ke për të ngelur një vërjor i tërbuar, i papër caktuar dhe që luksin nuk ka për të shijuar. Nuk ka nga dalë këtu, ka vedëm shpejt, qartë dhe prerë. Jam, shkojmë marketing ma mirë. A, ta një fshatë mirën, qashtë të bënja Fidan, qitnit.